edicion informativ i lajmeve për ditën e sotme këtu në televizionin Sot 7. Në këtë edicion informativ do të ndiqni. Prej vitesh tashmë taksitë e licencuara për transportimin e udhëtarëve në Pogradec përballen me konkurrencën e pandershme që u bë nga mjetet e palicencuara. Ka përfunduar tashmë dhe është gati salla e hemodializës në Spitalin Rajonal të Korçës, sipas drejtoreshës së këtij institucioni Edlira Bode, këto ditë janë instaluar edhe aparaturat e fundit dhe brenda pak ditësh do të bëhet hapja e sallës. Drejtoria e Shëndetit Publik në Pogradec ka nisur për fillimin e muajit prill fushatën e vaksinimit kundër fruthit për moshat kryesisht nga 25 deri në 35 vjeç. Njemi më tej me lajme më të zgjeruara. Prej vitesh tashmë taksitë e licencuara për transportin e udhëtarëve në Pogradec përballen me konkurrencë të pandershme që u bëhet nga mjetet e palicencuara. Edhe pse një fenomen dallohet qartë në qytet, duke se institucionet janë të pafuqishme përballë këtij fenomeni, sidomos policia rrugore, e cila nuk i largon këto mjete nga rrugët e qytetit që i gjen kudo. Prej vitesh tashmë taksitë e licencuara për transportimin e udhëtarëve në Pogradec përballen me konkurrencën e pandershme që u bëhet nga mjetet e palicencuara. Edhe pse një fenomen i tillë dallohet qartë në qytet, drejtuesit e mjeteve të licencuara thonë se gjithmonë ankesat e tyre kanë shkuar në vesh të shurdhër, përderisa ata ende konkurrohen nga të palicencuarit. Ka shumë konkurrencë me targë të bardhë. Dhe shteti nuk vendos as për gjë në këtë targë të bardhë. Këtu po thuajse që në orën 5 të mëngjesit dhe në orën 10 darkës dhe kur vjen puna nuk bëjmë asgjë, nuk shlyem dot detyrimet e shtetit. Patjetër. Patjetër. Po. Shumë të mëdha. Edhe nuk i realizojmë dot asnjëherë. Jeni ankuar në herë tek policia bashkiake pranë bashkisë? Jemi ankuar disa herë më përpara, po nga që s'është bërë asgjë dhe nuk kemi bërë hap tjetër. Shumë problem i madh është zotëri. Jemi ankuar në çdo vend. Nuk ka zgjidhje kjo punë. Le ta shikojmë atë mëdhenjt. Ta që punën e ta gatë bardha, janë më shumë në numër se ju? Qarë më shumë, ne jemi se ta të janë 200. Që shkjo më shumë? Ka pasu në një reagim nga bashkia? A, zgje hiq, bilemi, po jemi ankuar, neve në janë lëshuar ata. Neve vi në e bëjmë gjopat. Nërko nga ana e komandantit të policisë bashkiake Olci Mushi, thuet se policia bashkiake është munduar praj sa i lejon ligjit të marë masën dhe i fenomenit, po pavarësi se janë vendosur çdo ditë gjoba, mjetet dalin sërish. Policia bashkiake ka marrë të gjitha masat e nevojshme çdo ditë me patrullat që neve kemi në terren sipas sektorëve të përcaktuar. Nga ana jonë prim periudhë 2 mujore do të mbi 50 masa administrative me vlerë nga 1000 lekë të reja deri në 5000 lekë të reja në lidhje me këto mjete që punojnë në mënyrë të paligjshme në qytetin e Pogradecit. Kjo është çdo ditë duke konsumuar dhe anën e komunikimit, paralajmërimit, duke pasur se vetë nuk kanë marrë masa për të larguar, atëherë vendosen masa administrative. Nga ana jonë, në disa raste e shtirë dhe policia rrugore, pranë komisatit Pogradec, për të ndërhyrë dhe për të ndihmuar, për të kryer sa më mirë detyrën në lidhje me këto mjete që punojnë në mënyrë të pa ligjshme. Policia e qarkullimit rrugor duhet të marrë masat ekstreme për ndalimin e këtyre mjeteve për mos ushtrimin e aktivitetin që në Pogradecit. Në të gjithë këtë zalamahi dhe informalitet, ata që e vuajnë janë taksistët të cilët paguajnë taksat pranë bashkisë Pogradec. Dhe si taksa paguës janë ndaj kësaj të fundit, kjo duhet ju përgjigjet edhe për t'ju shërbyrë këtyre taksa paguësve. Është përgjegjësie drejt për drejtë e policisë bashkiake për të mos lejuar që ky informalitet të lulëzoj ashtu si s'ka lulëzuar deri më tani, dhe po ashtu është përgjegjësi po e policisë bashkiake që të largojë këto mjete nga rruga, përderisa bashkia është i vetmi institucion që ka në jurisdiksion rrugët e qytetit dhe kurrësi nuk duhet të lejojë zhvillimin e aktiviteteve të palishme. Drejtoria e Shëndetit Publik në Pogradec ka nisur prej fillimit të muajit prill fushatën e vaksinimit kundër fruthit për moshat kryesisht nga 25 deri në 35 vjeç. Fushata është kërkuar të kryhet nga Ministria e Arsimit pas situatës së fruthit në Ballkan dhe Europë, ku vetëm në Rumani ka patur 10 viktima. Drejtoria e Shëndetit të Publik në Pogradec ka nisur prej fillimit të muajit prill fushatën e vaksinimit kundër fruthit për moshat kryesisht nga 25 deri në 35 vjeç. Fushata është kërkuar të kryhet nga Ministria e Arsimit pasi sipas informacioneve, situata e fruthit në Ballkan dhe Evropë, ku vetëm në Rumani ka pasur 10 viktima, është problematike. Vaksinatori pranë DSHP Pogradec pohon për Sot 7 se është bërë shpërndarje të gjitha vaksinave në çdo qendër shëndetësore. Ne që prej fundit të vitit 2016, Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti i Shëndetit Publik, bazuar në gjendjen e sëmundshmërisë së fruthit, u pa e arsyeshme që të jepte informacion për sëmundshmërinë dhe kjo ishte kryesisht në moshat e rritura që
i korespondon datëlindjeve të viteve 1980-1990. Kështu që ajo dha informacion në të njëjtin kohë porositi dhe vaksinën e fruth rubeolës, për të cilën do vaksinoshin këta persona, sës mund të themi fëmijë, sepse janë të rritur që nga mosha 25 dhe në 35 vjetë. Fushata ka nisur që prej datës 3 prill 2017 janë furnizuar me sasin e nevojshme të demosdoshme, duke i pajisur përveç sasisë vaksinës, po dhe shiringat për çdo person, për ato qendra shëndetësore ose ato fshatra, të cilët e kanë mbaruar sasinë edhe në që në fillim, kanë ardhur dhe janë furnizuar deri sot. Është si për meshkujt dhe për femrat, por me domosdoshme është kryesisht edhe për femrat, sepse është edhe vaksinë e fruth rubeolës, ose që mbron femrat nga rubeola. Vaksina është falas për gjithë këta persona. Këshillohen që të gjithë personat e lindur në vitet 1980 deri në 1990 të kryejnë këtë vaksinë kundër fruthit, për të parandaluar atë pasi pasojat e fruthit rubeola janë aq të rënda sa mund të shkaktojnë edhe vdekje. Ka përfunduar tashmë dhe është gati sala e hemodializës në Spitalin Rajonal të Korçës. Sipas drejtoreshës së këtij institucioni, Elira Bode, këto ditë janë instaluar edhe aparaturat e fundit dhe brenda pak ditësh do të bëhet hapja e sallës. Ka përfunduar tashmë dhe është gati sala e hemodializës në Spitalin Rajonal të Korçës. Sipas drejtoreshës së këtij institucioni, Elira Bode, këto ditë janë instaluar dhe aparaturat e fundit dhe brenda pak ditësh do të bëhet hapja e sallës. Investimi është një partneritet publik-privat dhe është mjaft i domosdoshëm për shumë persona të cilët marrin hemodializën 3 herë në javë dhe që merrin atë më parë në Elbasan, Tiranë apo edhe Strug. Në total janë 65 pacientë të cilët trajtohen 3 herë në javë për hemodializë dhe shumë prej tyre kishin probleme të mëdha në marrjen e këtij shërbimi në Tiranë apo Elbasan dhe në shumë raste detyroheshin të merrnin shtëpi me qira në këtë zonë. Tashmë me hapjen e shërbimit të hemodializës në Korçë, këta persona do ta kenë më të lehtë të marrin dializë. Aktualisht ka përfunduar ndërtimi i ndërtesës ku do të akomodohet shërbimi dializës. Këto ditë të fundit është bërë edhe instalimi i pajisjeve që do të japin shërbimin dhe janë koaliduar ato. Pritet bëhet vetëm një provë përfundimtare dhe brenda muajit prind do të kemi fillimin e punës, pra dhe atë inaugurimin e fillimit të shërbimit të dializës të Spitalin e Korçës. Është një investim jo i vogël, është në fakt një partneritet publik-privat, por që është i domosdoshëm për qarkun e Korçës, për numrin e banorëve të cilëve u shërben dhe për cilësinë e jetës që do të përmirësojë të këtyre pacientëve që aktualisht shërbimin janë detyruar ta marrin 3 herë në javë në Tiranë, në Elbasan ose në Strug, me gjitha pasojat e udhëtimit që janë kosto mbi shëndetin e tyre. Sa pacient marrin të shërbim? Janë 65 pacient nga Korça, Devolli, Erseka dhe Pogradeci. Pjesa më e madhe janë akomoduar në këtë mënyrë. Kanë marrë banesa me qira dhe banojnë në Tiranë në mënyrë që të kenë mundësinë ta bëjnë shërbimin e dializës. Ka patur raste edhe që nuk kanë mundur në kohën që ishin detyruar të bënin rrugëtimin në Tiranë apo në Elbasan 3 herë në javë. Për atë pjesë të vogël që ka mbetur, që banon ende për pamundësi personale në qarkun e Korçës, spitali aktualisht ofron transportimin me autoambulancë ose pagesën e transportit. Por do të jetë një lehtësim i paparë, shumë i madh edhe një përmirësim i ndjeshëm i kushteve të shëndetit të tyre në momentin që fillojnë ta marrin shërbimin e hemodializës në Korçë. Gjykata e krimeve të rënda ka dhënë arrest me burg për doganjirët e arrestuar me akuzën e lejimit të një kamioni me 8 ton kanabis për të kaluar në drejtim të Italisë. Gjykata e krimeve të rënda ka dhënë sot masat e sigurisë për doganjirët e arrestuar me akuzën e lejimit të një kamioni me 8 ton kanabis për të kaluar në drejtim të Italisë. Kamioni u kap nga policia italiane dhe pas kontrollit të ushtruar u konstatua sësia e konsiderueshme e lëndës narkotike. Gjykata ka dhënë arrest me burg për Maliq Kadillin, agjent doganor në Qafthan, Julian Doraci, shefi stacionit policor në portin e Durrësit, Edmond Luzi, doganjer eksporti në portin e Durrësit, Roland Metani, specialist, struktura antidrog, me Gjit Gjigja, specialist struktura antidrog. Gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ në sot 7, bashkë më pafshim.